Një ndër godinat më të njohura të vendit u sulmua për të dytën herë këtë vit. Oficeri i policisë së Kapitolit William Evans vdiq javën e kaluar pasi një person përplasi makinën e tij me pengesat e betonit të ngritura për të mbrojtur Kapitolin pas sulmeve terroriste të 11 shtatorit. So what worked was the fact that the vehicle was stopped. Ajo çfarë funksionoi ishte se makina u ndal, personit ju kufizua qasja dhe policia ishte në gjendje të përgjigjej në një mënyrë që neutralizoi rrezikun për ata që ndodheshin në Kapitol, thot zoti Nelson. Por ky sulm vjen pak më pak se 3 muaj pasi një tjetër oficer i policisë së Kapitolit humbi jetën gjatë razirave të 6 janarit, ku mbështetësit e ish presidentit Trump u përpoqën të ndalin certifikimin nga Kongresi të fitores së Joe Bidenit në zgjedhjet presidenciale, duke ngritur kështu pikpyetje të reja për mbrojtjen e ligjvonësve të vendit. Hapësirat për veprim nga forcat e policisë së Kapitolit janë të pakta. Janë rreth 2300 veta, 2000 oficer dhe 300 civil. Për një mision që është jashtëzakonisht i gjerë dhe i madh, thot zoti Nelson. Pas trazirave, mira forcat e gardës kombëtare dhe dy rrath me gardë të rënd forcuan sigurinë përgjatë Kapitolit, duke ndryshuar kështu atë që dikur ishte godina qeveritare me qasjen më të lehtë. Demokracia duhet të jetë për qeverisjen e hapur. Nëse kemi gjithë këtë gardë dhe barrikada përreth Kapitolit, atëherë sugjerohet se qeveria nuk është e hapur, thot zonja Gallagher. Një analizë e sigurisë e qarkulluar muajin e fundit nga General Lieutenant Russell Honor rekomandon gardh të lëvizshëm të përhershëm dhe roje me kuaj për qark Kapitolit. We can't get too far ahead of ourselves without knowing that we have the ability to protect the Capitol. Duhet të sigurohemi që do të kemi aftësinë të mbrojmë Kapitolin, të forcojmë masat që rekomandohen në raportin e Generalit Honor. Duhet të shqyrtojmë se si u zhvilluan gjërat. Tha ligjvonësi Ryan. Rrethimi për qark Kapitolit ka ngjallur debat të ashpër për qasjen tek shtëpia e popullit, siç është quajtur. Ligjvënësit demokrat mbështesin procedurat e shtuara të sigurisë, ndërsa ligjvënësit republikan kërkojnë që rrethimi të hiqet krejtësisht. Analistët thonë se debati reflekton ndasitë partiake për rezultatet e zgjedhjeve të vitit 2020 dhe trazirat që pasuan. The visuals of that. Pamja në të vërtetë tregon se diçka e ndryshme po ndodh tashmë në Shtetet e Bashkuara, thot zonja Gallagher. Trazirat e 6 janarit ishin sulmi më i rëndë ndaj Kapitolit të Shteteve të Bashkuara në gati 2 shekuj dhe pritet të nënshtrohen një analizë të plotë nga Kongresi brenda këtij viti.